Mirëmbrëma, mirëserdhë tek tregimi i ditës të kësaj dite të martë, që ka pasur shumë ngjarje, që nga arrestimi i Encës, këngëtares, se kam shumë qartë çfarë këndon, shumë e njohur në botën e showbizit edhe është nëna e fëmijë, është arrestuar sepse ka mbjellë marijuanë, u çuditën mëngjes në fakt me këtë lajmin, për shkak se tani po flitet për lejimin e marijuanës për arsye shëndetësore. Edhe thash, pse po e fusin tani në burg, u kujtuam pak si vonë. Gjithsesi, nuk kam qartë çfarë ka ndodhur dhe nuk do doja të flisja për këtë gjë. Do doja të flisja për diçka që më shumë se sa e kam të qartë, kam dëshirë ta shtroj për diskutim që të qartësohem edhe unë edhe shumë tjerë si unë. Dhe pyetja është, a është Azem Hajdari heroi i gjithë shqiptarëve? Për shkak se sot në një ditë në datën 12 shtator, sot ishin gjithë opozita e ndarë për çfarë, po gjithsesi ishin të gjithë në mënyra të ndryshme tek vari Hajdarit duke e kujtuar, duke i kushtuar vëmendje, mirënjohje dhe atribut. Ishte vetëm opozita, por ndër ka shumë të tjerë që pak din për Azem Hajdarin, si kundër ka të tjerë që nuk e pëlqejnë Azem Hajdarin, dhe po të shikosh edhe llojet e intervistave të cilat flasin për një Azem Hajdari të ndryshëm, dhe thënë të gjithë e kanë njohur në mënyra të ndryshme. Edhe në Dritare ka pasur njerëz të ftuar të cilët kanë akuzuar Azem Hajdarin për gjëra që zotë të i përsërisë tani në fakt, po mjafton të hysh në YouTube-in tonë dhe shikon intervista me kategorizime të tmerrshme për figurën e Azem Hajdarit. Shikon njerëz që flasin me simpati për Azem Hajdarin, shikon njerëz që atribuojnë atij fillimet e demokracisë. Sikundër, shikon edhe njerëz që flasin për mënyra ndryshme se si është trajtuar Azem Hajdari vet nga Berisha dhe të tit. Në korat ndryshme, në mënyrat ndryshme, i përjashtuar, i marë, i pështyrë, i afruar, i nderuar, i vrarë, e të gjitha. Sikundër, shikon që në korat ndryshme janë akuzuar njerëz të ndryshëm për vrasin e ti. Ka filluar me Fatos Nanon, madje, jo të gjitha kujtojnë, por njerëzit e moshës time dhe mbi moshën time e kujtojnë shumë mirë atë ditë kur arkivolia Azem Hajdarit donte të qëllonte kryeministrin. Ajo ditë vendosi një përsëri fatin e Berishës, duke e kuptuar njërë e mirë, ata që duhet a kuptoni, nëse nuk u fjalë për shqiptarët, por ata që vendosin për te i fateve tona, që ishte e vështirë që me Berishën të punoje, përshkak se a ishte i dhunshëm. A je përdori dhe vdekjen e Hajdarit në atë kohë, duke akuzuar Fatos Nanon. Një tjetër që në atë moment u kuptua që ishte vështirë që me të të punoje, sepse ishte frikasak, sepse iku e la kryeministrin. Ko më pas u thanë të gjitha, u tha që qërë të bëndët, priste të avristin, sepse atë do të avristin. Gjithësësi a iku, dhe gjithësësi Berisha e përdori varimin e Azem Hajdarit. Unë kujtoj shumë mirë atë kohë, kujtoj natën, punoja në i gazetë aso kohë, ku dhe mësova, sepse pak djeni kisha isha gazetar kulture, nuk e dija shumë mirë se qëfar pritej të ndodhë. Por, njërzit preth që shkruanit të reguan se priteshin ngjarje dhe kishin për të ndodhur ngjarje me sa duket për shkak se situata në vënd ishte shumë e gërsuar. Me mëndë që kërkova me njërë të di ku ishin prindrit e mi, ata ishin i dasëm dhe unë shkova në dasët duke kërkuar të zbrisin poshtë të ikni në shpi, ata nuk po kuptonin pse duhet të vinin në shpi kur ishin duke festuar, por unë që kisha informacionin e punës që ngjarjet po zienin dhe Shqipëria po bëje gati të protestonte përpara kryeministrisë, thashë lutem ikni sepse kam frikë. Kështu që një prej momenteve që e kujtoja Hajdarin është frika. Një prej emocioneve që më shoqëron në kujtes është frika dhe ankthi se mos ndodhë diçka, sikundër ndodhi. Por kam edhe në kujtes të tjera momente, me Azem Hajdarin po flas për kujtesën personale, unë nuk e kam intervistuar, se në atë kohë nuk isha gazetare politike që ta intervistoja, kisha njohje të sipërfaqshme. Nuk mund të flas si bashkë shoqëruse, si kundër gazetarë tjerë politikë të asaj kohë, mund të flasin sepse ulishin në tavolinat e pushtetit aso kohë dhe flisin, komunikon me të dhe a ishte njëri hapur me shtregoj njëri sinqert në komunikim. Ndërsa unë baj mund një tjetër moment në Tropoj, ndërsa shkoja për
Kosovën, për UÇK-n, më pritej që UÇK-ja të strehohej në Kosovë, të futej në Kosovë, kështu ishte ideja dhe unë isha dërguar i gazetës kuaj jon, ndërkaq, lajmi nuk ishte për UÇK-n në Tropoj, për ishte për një atentat që po i përgatitej Azem Hajdarit. Në gjitha ndej pritej që Azem Hajdari ishte kërcenuar dhe i përruaj. Me lehtësin që e marrin gazetarët të lajme, që i përdorin vetëm për informacion për t'ja dërguar punës, por nuk është se kuptojnë shumë që pa ndodhë për edhe, dhe unë e bëra këtë gjë, duke me nduar që asgjë zëtë ndodhë. Në fakt, ndodhë një plak, armë pati atë natë, atentat në Hajdarit nuk ndodhë atë natë, por ndodhë atentat në të tjerëve që shëqëronin ishte Bardhyl Prollo, që u qëlua në Tropoj, me sa më kujtohet, ishte Zoti Prollo që mori plumbe në një atentat organizuar në Tropoj, nga njerës të përfshirë në kriminalitet, në hakmarje, në problemeve drejtsin, nga ato që shoqërojnë luftrat, sepse luftrat përveç idealeve kanë shumë para, kanë shumë dyshime, kanë shumë intriga, dhe me sa duket dhe në atë kohë ishin pleksur shumë interesat të cilat pastaj shkaktonin ato çfarë shkaktuan. Solën më pas një atentat në parlament Azem Hajdarit dhe deri në fund në eliminimin fizik të ti, për të cilin u akuzua politikisht Fatos Nano, por si pas hetimeve dhe në fakt të dënuarit ishin njerës të tjerë, njerës të cilët në kështin lidhe drejt për drejta me politikan, edhe pse politika në Shqipëri aso kohë ishte njësh me krimin. Gjithmonë, politika dhe krimi kanë kanale komunikimit i arzakonshme, por atere i kishin edhe fare të pa, nuk rrueshin fare, nuk drueshin fare. Më dhe ndije shumë mirë i kujti ishte ky, dhe i kujti ishte ky, dhe kishin grupet armatosur, ale të thuash. Gjërat kanë ndryshuar në Shqipëri, janë për më të sofistikuara. Dhe ne nuk mund të themi ka qapur tani, si që thueshin dikur, fare ashtë i qare. Gjithsesi, atentatin e Azem Hajdarit ishte një atentat, ishte një vrasje që u quhet politike, sepse në fund të fundit, edhe sikur të mos kishte interesa politike, u vra një politikan i rëndësishëm i demokracisë, një politikan i cili shumë mirë mund të bëjë i pari vendit në çdo moment, dhe ai kishte të qartë, dhe her pas tere emocionet e tij me sa duket kishin të bënin me ato luhatjet emocionale, kishin të bënin me faktin që ai nuk u bë dot ai që duhet ishte bër, sepse të gjitha gojdanat e kohës të regojnë që a ishte njëriu që udhoqi Tropojën, a ishte njëriu në krye të djemve të Tropojës, të djemve të Veriut, njëriu autoritar, njëriu që ata e të gjonin, njëriu që drejtoj udheqi ato demonstratat e para qofte dhe të vogla, dhe pastaj ato kërkuan dirigjues të tjerë që erdhën nga njerëz që si ishin thjesht student, si ishte Hajdari një student i vonuar, po duheshin profesor, si që ishte Sali Berisha një profesor i hershëm. E tjera kujtime të demokracisë në Shqipëri, cila do duan ditë e natë për të kujtuar, por pyetja vazhdon të jetë e njëjta. A është Azem Hajdari heroi të gjithëve? A është pishtari i demokracisë? A është heroi i vajzave dhe djemve të shkolluar të këtij vendi që prezendojnë të jetojnë një vënd demokratik dhe i kanë bjullur e sapet me komunizmin e prinderve të tyre dhe tani duan të vazhdojnë për para, drejt për rëndimit, duke besuar se ka pasur njerës që kanë hapur këtë derë dhe njeri për tyre ka qenë Azem Hajdari. Jo të gjithë e mendojnë këta, jo të gjithë e shëqërojnë me këtë fjali që unë sa po thash për tretin Azem Hajdarit. Shumë kush fletë për njeri të dhunshëm, të tjerë flasin për njeri të sinqertë, të tjerë flasin për njëri cili e shfrydzoi demokracinë, e shfrydzoi praktikisht atë që bëri, e shfrydzoi e përdori deri në fund për të mira personale. Gjë që duke qenë se vdiq dhe i ri, nuk ju dha koha të pastronte figurën e tij, siç mund të kenë bërë shumë njerëz të tjerë që kanë bërë shumë më tepër, por e kanë pastruar figurën rrugës sepse koha të bën kalimin në opozitë, një lloj pastrimi të figurës, një lloj metamorfoze, një rikthim në pushtet përsëri. Azem Hajdari nuk e pati kohën se vdiqe, vra. Por debati për figurën e tij vazhdon. Dhe me sa duket është zgjidhur pasi jo të gjithë dhe një ditë të tillë e nderojnë dhe e kujtojnë. Do thonë nuk e poshtrojnë, nuk e fyejnë, nuk flasin keq në ditë të tilla, nuk bëhet kjo, po as në ditë të tjera nuk kanë notat më të egra si që bënë me Berishën që është gjallë, për shumë, por nuk e pranojnë si hero demokracisë, një pjesë
politikanëve të majtë, nuk e pranon asesi, po e ndjekësve tyre që janë shumicë në vend, po as dhe ata që janë të depolitizuar, të papartizuar, që nuk kanë asnjë lidhje as informacion, qoftë edhe ndërkombëtarët, më thënë nuk e nderojnë në këtë mënyrë. Unë nuk jam këtu për ta zgjidhur a duhet apo s'duhet. Unë nuk kam si ta di. Unë nderoj çdo të vdekur ndjes past, thuhet për të vdekurin. Ai nuk përgojohet, ai nuk përflitet, përveç se mirë flitet për të. Ndjes past, është fjala më e bukur. Gjithçka bëri, u falt. U shoft në paqe. Po për te i kësaj ka diçka më të rëndësishme, që ka të bëj me heroizmin, që ka të bëj me heroin tanë, që ka të bëj me nevojën tonë për semafor, sepse është një vënd që ka nevoj për semafor moral, për autoritetet morale, për njërës për cilve të orientohet. Një 30 vjeçar pa heroin, ne i dorzuam gjithë heroin të kaluarës, duke pranuar që ata janë komunizmi, të kërë komunizmi, edhe u lëshuam pa fre në kërkim të ecjes pa semafor. Po, ecje pa semafor nuk ka. Ecje pa vjet bardha nuk ka, sot është të makina, është një xhungël. Kështu që ti kërkon autoritete morale erë pasere. Dhe kur si janë i shpike, i vën, e inderon, e i gjen, ke nevoj për ta. Por a ke nevoj për Azem Hajdari në shpytja? Kjo është një pytje shumë rëndësishme. Sepse në qëse ke nevoj për Azem Hajdari, duhet të bijem dhe akord të gjithë, që po kemi nevoj të gjithë, dhe hajde të bëjmë ca libra për fëmija, hajde të bëjmë ca tregime, se nuk mjafton të zihemi për varin, ta vëmë aty ku është hoteli, a ka pengu rrugën, a do e prishim, si që jemi zënë për arkivolin, kur donim të t'i vinim flakën kërë e ministrisë. Dhe më thënë, dhuna që s'il një person, se fyër e madhe i ndodhi atime, vdekjen duke trajtuar si arkivol, arkivolin e ti duke trajtuar si shkop drurit të madhë që rëzon një pushtet. Dhune madhe, dhune fort e keqe. Po, nuk mund të vazhdosht të trajtosht të tilë si të dhunshëm, nuk mund të vazhdosht as të përdorësh, as mati as nës njëri tjetëri që është imi, thot Basha, është imi, thot Berisha, është imi, thot familja, me të drejtë se i familjes është. E mira është që të vendosen kute, të vendosen diçka që bëhet e pranueshme për njerëzit, të flitet në një gojë për disa njerëz, dhe kur bie pastaj dakord që të flitet në një gojë për një njeri, atëherë të ta nderosh, ta respektosh, ta bësh në mënyrë institucionale, është shumë e nevojshme. Isha një ditë në një librari në Itali dhe po shikoja disa libra për fëmijë. Një libër ishte për heroin të vonshëm të demokracisë italiane, ata heroin të drejtësisë italiane, Falcone, Borsellino. Dhe ishte një libër për fëmijë që u shpjegon dhe se çfarë kishin bërë ata për drejtësinë. Dhe në përmjet figurës të tyre i shpjegon të fëmijëve nevojën për ta kuptuar drejtësinë, për ta shpjeguar drejtësinë, për ta kërkuar drejtësinë, se në fund të fundit prandaj janë heroin, për t'i përdorur si shembull që të ilustrosh nevojën për moral në jetën tënde. Dhe për ata të dy, sa do në Itali ka ende mafje, sa do në Itali ka ende njëra si kam bashkëpunuar me ata që vranë Falcone Borsellino, për sëri, nuk ka shansë që dikush të thotë me zëtë lartë që ata ishin të korruptuar, ose ishin budalenjë, ose ishin naiv që vdicëm. Jo, në janë në një gojë njerëzit që thonë ata janë eronjë, dhe kur është vendosur kjo, është vendosur edhe kuti pastaj dhe standarti pastaj, dhe pastaj fillon edhe nevoja për ta shpërndar standartin, për ta mësuar standartin. Dhe kjo është, në fillim përcakton kush është heroi yt, pastaj përcakton standardin tënd, dhe pastaj përcakton edhe nevojën se si shpërndahet standardi. Dhe pastaj nuk ndodh që zihemi në shkolla, në Ministrinë e Arsimit, pse u shpërnda ky libër, pse u shpërnda ai, se po shikoja sot që si me bie i kishin dhënë në klasë 6 Molierin, Kopraci. Edhe letërsi klasike, po aman more, po na gjeni një gjë që të mësojnë këta fëmijë, cilët s'kan asnjë lidhje me Molierin. Pak më vonë, basa, se Molieri gjithmonë do ju duhet, po drejqe e mori. Gjeni një mënyrë për të kuptuar për qëfar ka nevoj kjo ka, për qëfar ka nevoj fëmijë tanë, për qëfar kemi nevoj ne. Mjaft e gënjujem vetën, mjaft e gënjujem mirë i tjetrin, mjaft i gënjujem të vdekurit tanë, mjaft i gënjujem pasarësit tanë. Nevoja për të qenë më të sinqert në vetën, më të drejtë për drejtë, më të vërtet, edhe më të qartë, sidomos, është e madhe. E di, hipokrizia është e rëndësishme, por është e domosdoshme, letë të quash, si një lloj mënyre për të
vazhduar për të bërë kompromiset, për të vazhduar jetën, për të mos e bërtitur atë që mendon. Por një lloj, edhe kjo do një lloj klasi, edhe kjo do një lloj momenti. Kështu që në ditë jo si kjo, po në ditë të tilla, e mira është që her pas here të debatojmë për heroin tan pa hipokrizi dhe sidomos me dorën zemër. Dhe duke kuptuar që nuk ka nevojë të gënjejmë veten, se zgënjehet vetja, shekot. Do duhet të flasim dhe të jemi pak më të qartë, pak më të vërtet me historinë. Do duhet ta shohim në sy historinë, që dhe ajo të na shikojë në sy pastaj, se historinë ti vërtet duhet ta përdorësh, po që ta përdorësh duhet ta shkruash një. Dhe historia e Azem Hajdarit nuk është shkruar, këtë duhet ta pranojmë, ose është shkruar nga media. Shkruar nga media, media çfarë thot sot, nuk thot nesër, sepse e tillë është, ndryshon pronarin, ndryshon idealin. Historinë shkruajnë historianët. Dhe ata duhet ta shkruajnë. Kan 30 vjet kohë, duhet të nisin të shkruajnë historinë. Tani do thuash, nëse kemi shkruar akoma të komunizmit, dhe për të komunizmit flasin njerëz që s'kan informacion e dur, le të thuash, ose shfrytëzojnë arkivën në mënyrë të gabuar sepse janë historian. Edhe për atë, prandaj edhe për atë zihemi. Por të paktën për këtë, kur jemi ende gjallë, kur ende jemi prezent, kur ka shumë prova, ku ka shumë edhe më pak gjaka se periudha e komunizmit, dhe nuk të zgjaku kur shkruan, ti mund ta bësh, mund të jesh më i vërtet. Dhe ti japësh përgjigje disa pyetjeve që na bëjnë mirë të gjithëve. Njëra prej cilëve është, a është Azem Hajdari heroi i gjithë shqiptarëve? Kjo është një prej pyetjeve, secili ka përgjigjet e veta, ju ftoj të komentoni. Dhe kur them të komentoni, nuk bëhet fjalë ajde të flasim dhe të tregojmë për një të vdekur, se kjo nuk bëhet. Nuk flasim ne, e thamë një është edukata e shqiptarit që nuk flet keq për vdekurin, por për heroinë e demokracisë, për pishtarin e demokracisë. Për këtë po mund të flasim në mënyrën tonë dhe të tregojmë çfarë mendojmë, çfarë dimë, si bëhet, çfarë thuhet e tjera gjëra. Mund ta bëni në komente dhe kjo është gjithmonë një kënaqësi që ne të komentojmë me njëri tjetrin të flasim. Sa më shumë e bëjmë këtë, aq më mirë është që her pas here edhe unë të ndryshoj idenë time për gjëra, sepse s'jam fikse unë në mënyrën e menduarit, e ndryshoj në mënyrën se si më flisni ju. Për shembull, e keni vënë që dikur pyesa shumë, a do kthehesh në Shqipëri? Nuk e bëjmë këtë pyetje. E kam të qartë, sa e rëndësishëm është emigracioni, sa na ka zhvilluar, çfarë jetë keni krijuar atje, dhe tani ju pyes si po jetoni atje, a ndroni për Shqipërinë, nuk pyes a do kthehesh. Bëj pyetje të tjera, kam mësuar shumë prej jush. Sidomos kur më flisni me tonë të mirë, kur më bërtisni dhe më kritikoni këshu ashpër, nuk ju lexoj atëre. Ju lexoj, gjithsesi, po mërzitem dhe nuk e marrë në konsiderat një të shprehur të keqe. Subscribe Rudina Gjunga, Dritare Televizion, bëu pjesë e këti kanali, bashk bisedo me ne. Jo vetëm virtualisht në përmjet komenteve, por edhe duke u bërë eftuara jonë. Si kundër një djalë sot në mbrëmje në Dritare, ju ftoj të ndishni, është Odriz Koqo, një histori e bukur e një ideali i cili në momentin që unë pyesja një të ftuar që a do ulet shpimi i naftës tani që u zbulua shpiragu, dhe me sa duke s'mora përgjigje, ai më dërgoi një email të gjatë dhe më shpjegonte që si njohës i çështjes, po i ekspert i fushës, djenia e tij ishte e tillë të më rendiste të gjitha arsyet pse shpimi i naftës do kishte këtë dhe këtë ndryshim më pas. Unë e lexova dhe i thash më pëlqen shumë që këtë informacion që ke të mund të ma kalosh, po duke bashkëbiseduar në emision, duke dëgjuar në emision që ta dëgjojnë gjithë, jo vetëm unë në një email. Kishte drojen pra se nuk ishte i fushës, ta unë kam bashkëpunuar me njerëz që investojnë tek nafta, kam një uri, po jo të mjaftueshme për të bërë ekspert. Si çdo njeri me një lloj prulje kur është i edukuar dhe i arsimuar. Por i thashtë lutem bëje. Dhe aje bëri është sot në Dritare, në orën 20, juftoj të ndishni. Për këte kanë fjallën kur themë bëni kontribus të Shqipit dhe bashkëpuntor të anën. Dhe bashkëbiseduës jo vetëm virtual. Mësaro, ndishe o drizin sot. Falem dirit.